Sherë për radhë në tualet, 17 vjeçari shqiptari ngul thikën bashkë moshatarit. Një konflikt ka ndodhur mes dy moshatarve në Itali, njëri prej tyre ishte shqiptar. Sipas burimeve nga mediat italiane, 17 vjeçari shqiptar ka goditur me thikë një bashkë moshatar pas një sherri se kush do hynte i pari në tualet. Mediat italiane shkruajnë se adoleshenti shqiptar dhe ai egjiptian nisën të ziheshin për radhën. Pas sherrit verbal, shqiptari e goditi adoleshentin me thikë në dorë. Një nga kujdestarët e konviktit ku jetonin të miturit ka dëgjuar klitma. Ka dëgjuar britmat që vinin në korridor dhe ka shkuar me njëherë në drejtimin e tyre. Ajo ka gjetur 17 vjeçari me plagë në dorë dhe e ka dërguar me njëherë në spital, ndërsa shqiptari cili kishte hedhur thikën në tualet, është proceduar penalisht nga policia italiane. Dy të miturit jetonin në një strehimore në Bologna.